Në sotme, gjithë qytetarët që janë duke na ndjekur në këtë momente, a mund të themi që ka kaluar zona e panikut, pra mund të qetësohen ata pas një tërmeti të tmerrshëm siç ishte ai i ditës së djeshme? Po, shumë drejtë, tërmeti i ditës së djeshme ishte një tërmet i tmerrshëm për faktin se ai kishte një zgjatshmëri të madhe dhe kjo e bëri shumë të frikshëm. Por nga ecuria e aktivitetit të pasgoditjeve të deri tanishme, tregojnë që bazgoditjet që shoqërojnë të goditje kryesore kanë një magnitudë që ka ardhur në ulje dhe gjithashtu edhe shpesësia e tyre ka ardhur duke u zvogëluar. Pra, është ngjecurinë e atyre që quhen ligje të mbazgoditjes si një tërmeti kryesor. Në këtë kuptim themi që mbazgoditjet do të vinë duke u shuar. Kuptohet që niveli mbazgoditjeve të rendit 3 dhe 4, magnituda 3 dhe 4 do të ketë, në një rast do të ketë edhe magnituda me të veçanta që mund të arrijnë edhe 4.5 apo edhe 9.5, por këto janë të pa rrezikshme dhe janë normale që ndodhin për një tërmet të një madhësie 6.3 richter. Zotë Ermeni, ju keni qenë sigurisht edhe në studio me mua dhe me kolegët e tjerë dhe kemi thënë shpeshherë bile se kemi nënvizuar fort që tërmetet nuk parashikohen, por nisur nga e shkuara dhe nga raste tjera të ngjashme, deri sa orë po thimi ose sa ditë duhet më pas që pavarësisht se lëkundjet janë të vogla, duhet që të ketë një lloj qetësie, pra ku normalizohen po thimi deri në fund pllakat e tokës? Pa, siç ndodhi dhe me tërmet në 21 shtatorit, që ishte një tërmet me 5.8 richter dhe ai zgjati rreth një muaj gjysmë pas goditjes, derisa ato u shuan fare. Ky është një tërmet, kuptohet, më i madh, pra tërmetet më dhejnë shoqërojnë me pas goditjes, të cilat vazhdojnë me javë dhe me muaj. Por kuptohet që përsa ato kanë një magnitud me nivel të pranueshëm, do më thënë të vogël, janë të parezikshme dhe është mirë që ato ndodhin për arsye sepse qlirohet energjia derisa vendoset gjendja e ekuilibrit. Ndërko, ka patur shumë, zotë Ermeni, shumë ndjekës, shumë qytetarë, besoj edhe ju keni qënë në DNI, që kanë bërë një loj paralelizmi me tërmetin e vitit 1979, që ka rënë kryesisht në zonën e në Shkodrës, po atërë sigurisht ka patur dëme më të mëlla, kanë qënë më shumë se 200 të vdekur. Shikoni ju ndo një ngjashmëri ose paralelizm midis të dyja këtyre periudhave kohore, ose në qofse do të bëjmë një krahasim. Sa me fat ishim të rall, të paktën dhe lutemi që ky bilanc viktimash të mbetet kaq në krahasim me ato të 79-s. Po, ky ishim me fat për një fakt të vetëm që në krahasimet 79 magnituda e tij është shumë e vogël, ai ishte magnitud 6.9, ndërsa ky është magnitud 6.3 ose përkthyer në intensitet, ai kishte intensitetin mbi 9 ball, 9 deri në 10 ball, kurse ky e ka mbi 8 ball, 8 deri në 9 ball. Pra një shkallë më poshtë, por duke marrë parasysh që ai tërmet pati dëme më të mëdha në Maltëzi, për arsye se epiqendra e tij ishte 30 km larg kufirit, pra ishte në Maltëzi dhe atje pati dëme më të mëdha. Po duke qenë një madhësi e tillë, një magnitudë e tillë, ai bëri dëmtime edhe në zonën e Shkodrës. Zoti Ermeni, faleminderit dhe orë të qeta në vijim. Gjithashtu.